18 vite martes, 3 femi, akoma burri i saj nuk e trajton për grua, nuk e trajton për antar të ngushtë të familjes. Vërtet, Allahu në mënyrë të çuditshme, pra, e bën pyetje, wa kejfe, wa kad yufdi ba'dukum ila ba'd. Qysh ka mundësi kur ju të keni kësë lloj raportesh kur njëri me tjetrin keni intimitet, keni jetë të përzier deri në atë masë sa atë rol nuk e luan askush prej antarëve të familjes. As gruaja, femra pra, nuk e ka as babajnë, as vëllajnë, as një të afërm tjetër, madje nesër as fëmijët e vet në raport çfarë e ka burrin e saj dhe anasjelltës. Mashkulli as nënën, as motrën, e nesër as vajzën e vet nuk e ka sigur e ka bashkëshorten. Martesa është me dëshirë dhe dashuri. Vëlla, nëse nuk jenë në gjendje që këto ti kultivosh në familje, nuk ka të keqe as pak që të shkëputësh këtë martesë. Apo bëjë thiri në shkurëzim të cilin Allahu nuk e do, sigurisht që kur nuk e dojmë, as ne si parim që me leci bashkërtë të shkurëzohet. Ne punojmë që si kur ta quaj stomatologu, dentisti, që do të provon të 100 mënyra për ta shpëtuar dhëmbin e sëmur e të mos e nxjerrte. Deri sa ai në fund të dorëzohet dhe të thotë se e ky dhëmb tash është i rrezikshëm, është helmues për të tjerë dhe e vetmja mundësi që edhe të shpëtosh nga dhimbja e tij, por edhe të shpëtojnë dhëmbët të shëndosh, është që ta largosh dhe ta nxjerrësh këtë dhëmb. Do të ishte pra kjo mënyra që ne do ta preferonim për shkurërzim. Kur të provohet çdo metodë të evitimit, të detektimit dhe të përmirësimit të defekteve që qojnë në mos marveshi bashkëshortet, dhe kuptohet se ata thjesht nuk i kanë problemet shumë të mëdha, por ajo që i mungon është dashuria e ndërsjellë. Nuk ekziston thjesht në njërin apo tjetrin, apo mund të ekzistojë tek njëri po se ekziston te tjetri dhe humbet respekti. Nuk janë mbush syrin gruaja vet për grua, mendon se të tjerët janë në hall më të mirë, në gjendje më të mirë, dhe kështu nuk merret me shqyrtimin e çështjes me gruan e vet, por absolutisht pra e shpreh një urrejtje, një mbledh. E shpreh një paknarsi ndaj gruas, jo vet duke i thën asaj fjalet e tilla, por pikrisht duke nënçmuar para të tjerë, dhe mundohet që të arri hapa të duhur, të arri pozita tek familjarët duke mposhtur, duke e përçmuar gruan e tij para tyre. Një apel do të kisha bërë për këta prind dhe të gjithë njerëzit që janë në familje. Për hir të Allahut, mos i lejoni antarët e familjes që të afrohen dhe të ngriten te ju duke poshtruar gruan e tij. Pra, nëse ke një vëlla, nëse ke një djalë i cili sillet keq me gruan e tij në sy tu dhe atë e nënshmon para teje, mos rre as në pozitën zero të mos reagimit kur fare. E të mos lasim me lavdruhe dhe mi thënë bravo, ti qenë ke burë, ti qenë ke njeri i merituar, ti qenë ke trim, kështu duhet sjellet njeri me gruan e ti. Dhe ta motivojnë ndoshta eventualisht edhe për rrahje, ta motivojnë eventualisht edhe për diçka që nuk është as pak njerëzore, por do të ishte
mënyra më e mirë që të keshim një sjellje tjetër. Çfarë ishte ajo? Do të ishte mënyra më e mirë që ndaj atij personi të shfaqnim një hidhrim, të shfaqnim një pakënaqësi, që ai të mos mendoj se herën tjetër tek ne ngritet apo afrohet duke poshtruar bashortën e tij. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Më i miri për jush është ai që është më i miri me familjen e tij, me gruan e tij.